Nuk janë të njëjta me një avokat, me një ekonomist, me një auditus, me një kontabilist. Po patjetër se janë një dhe se sa morë të shkojë një avokat 50 milionë. Ora, ta morë atë shëmbu, unë ta thjesht të zova tani, më vjen keq, mos po prapë po tani. Do shtoj edhe diçka tjetër. Paparazia që përmendi prapë se me Adriatikun e kam. Po. Tha paguajnë 15, gjën 14, 23 mbi 14. Po. Pse? Sepse një person juridik me të njëjtën xhiro, po, kur merr parat ai individi, po, siç i merr ky person i fizik, kur i merr në xhep aksioneri, po, paguan edhe një tetçe. Dividend. Dhe hoqen nga ekuacioni. Dividend. Po. Po i nxorë si fitim. Si po i nxorë më? Po i nxorë nga biznesi. Po mi pa, unë po të them, po mi pa, po edhe, po unë po të them, një... I investon ti. Po Mima, unë po të them tani në rasin kur i merë, të ardhura që të hynë në gjep ty si individ. Ju thoni vetëm ato që do... Rezultantja, po jo pra, rezultantja është një loj, si ti është person fizik, si ti është person juridik. Se njësoj e mi riskun. Ju si person juridik, me këtë si person fizik, riskun nuk e vlerësojnë do të, nuk e vlerësojnë do të. Mirë, mirë, mund të vlerësojnë. Dhe arsua tjetër, po të japë dhe një argument tjetër, po të japë një argument tjetër. E di pse është bërë kjo, sepse kishte persona fizik, po, që kishin xhiro në një korporate. Po, dhe vazhdonin dhe pa, po shkopi jap, po pra, fakti që ti je atyre, po ti matur xhiro në anë atyre. Atyre të dashur, të dashur, kishin të deklaruar xhiro këta persona fizik. Të deklaruar, po. Po ku e ndalën? Po atë po them pra, për të rregulluar një paparazi, që nëse ishe person juridik, ti paguaje 15 plus 8, mbi 14% ai paguaje 15. Dhe ti, po pra 15, pra. Po ai përgjigjet 15. Jo ti binjeri, lutem, ju lutem. Dhe ti njëjti person. Të lutem, njëjti person. Kemi paraqitur. Ju lutem, jeni gjashtë burra, tani se nuk ka kuptim pse gjithë punë njerëz është kjo, doni që të dëgjoj njëri sot apo jo? Me mua po më shprehen dhe po më thonë, nuk po i votoj. Po jo, ma të kuptoj. Pak janë shifrat, pak është kakofonia. Po mos e duam të përfshiu, doni të flisim për të drejtuar mua. Po, le ta bëjmë me mua tani. Mos e kishit treshe, thash po e bënim pra. Pra, rezultati në fund fare shkon 23 si për njëri si për tjetrin. Sepse nuk ka kuptim si një person fizik, mos mos bjem, nuk le. Për shkak të formës dhe këtu shkojmë te parimi i art në financë. Që thelbi prevalon mbi formën. Jo, po, është shumë e vërtetë. Jo, në jurisprudencë po, por jo në financë. Në jurisprudencë jo, të kemi diçka konkrete, tatime, anoj, kështu që na sin lejoni. Të çoli ta fillojmë nga fundi. 1 minutë. Atë regjia, hajde këtu që un publicitet sa të çohen.